deceso, tu? Mă rog, tu ce am aici. Că tu îi pari. Tu îi pari. Ce fac e de loș? Çfarë do dëm? Doktor, Doktor, ata them ke veshi? Po mire, keme vete? Gjithmonë. Vajzën, mërë vajzën. A, të fejuar? Po. Mire, letë fi vajzën brënda. Doktor, vetëm po deshëm ose të rëgohë këtyre të dyjeve. Je... Burri burrit. Pa, burri burrit. Faleminderit. Impotent. Merrini dhe pini këto dy hapet. Ndodhe të dhoma, keni edhe krevat, i keni të tëra kushtet optimale. Po balanje ka? Me sus. Ka. Ha, djerë. Barodën? Ha. Ha. Shumë falim dhe jetët. Ju bërë i efekti laqe? Ta pa ca borqë. Dha shumë efekt. Po, juve më ju vajzë? Shumë falim dhe jetët, doktor. Në sigurove të ardhë. Naiv, jeni ju të tre, doktor. Sepse, ne nuk shimë dhëndë ku të shkonim, prandaj erdhëm këtu.